9 qershor. Ngjarje 1940. Norvegjia i u dorëzuat nazistëve gjatë luftës së dytë botërore. 1958. Bretresha hapi aeroportin e rregulluar në Gatwick, në jug të Londrës, që ishte modernizuar në një kosto prej 7 milion sterlinash. 1969. Senati Amerikan konfirmoi Warren Burger në kryet të drejtësisë së SBA-s, duke e pasuar Earl Warrenin.